Kryeministri britanik Keir Starmer është prehur se po mendon që të zëvendësoj dërgimin e emigrantëve të parregullt jo më në Ruanda, por në Shqipëri. Gjatë një bisede me gazetar gjatë kthimit nga Shtetet e Bashkuara, ku takua me Biden, Starmer tha se ishte interesuar të dinte se si funksiononte skema e dakordsuar me zvendit ton dhe Italisë. Le të shohim. Unë jam interesuar se si funksionon kjo marrëveshje mes Romës dhe Tiranës. Mendoj se të gjithë të tjerët janë, u shpreh ai, referuar partive të tjera në Britaninë e Madhe. E për t'u informuar edhe më shumë mbi detajet e marrëveshjes, ai tha se gjatë takimit me kryeministren italiane Giorgia Meloni këtë të diel në Dark, do të kishte një diskutim të veçantë me homologën e tij për këtë çështje. Meloni dhe unë kemi diskutuar tashmë se si do të përmirësojmë operacionet e përbashkëta, kështu që kjo është diçka që do të diskutojmë. Ajo sigurisht ka disa ide të mira dhe unë shpresoj të diskutoj ato me të, u shpreh Starmer, i cili shtoi se kishte biseduar edhe më herët me kryeministrin italiane për skemin e arritur me kryeministrin Edi Rama. Në forumin ekonomik politik evropian mbajtur në Angli më 18 korrik, kryeministri Starmer shprenzoi një kohë të gjatë duke bashkëbiseduar me kryeministrin Rama, i cili më herët është shprehur kundër një marrëveshjeje me vende të tjera për emigrantët, duke thënë se arritja e dakordësimit me Italinë u bë për shkak se marrëdhëniet me shtetin fqinj janë të një realiteti tjetër.